Partia Demokratike vijon sërish me akuzat ndaj kryetarit të bashkisë Durrësit Vën Gjushdako, duke kërkuar nga prokuroria arrestimin e tij për krim elektoral. Sipas demokratit Ervin Saljani, dosja 339 provon se kryebashkiaku ka qenë në komunikim të vazhdueshëm me trafikantët ndërkombëtar të drogës. Faktet e krimit elektoral të Vën Gjushdakos janë të qarta dhe për këtë krim ai sot duhet të jetë në burg. Vën Gjushdako duhet arrestohet më njëherë dhe pavones. Çdo ditë në liri. Ai shkatron dhe manipulon provat, manipulon dëshmitar. Deputeti Saljani tha se dosja 339 nxori mënyra se si krimi përfiton nga marrëveshja me Edi Ramën duke i shkëmbyer me pasuri, pushtet dhe favore votat e blera prej tyre për pushtetin.